Donald Trump ka përforcuar retorikën se zgjedhjet presidenciale në SBA mund të manipulohen nga demokratët. Ai tha gjatë një takimi elektoral në Pensilvani se demokratët mund të mashtrojnë në zgjedhje dhe gjatë një interviste televizive, paralajmëroi se gjëra të këqija mund të ndodhin. Megjithse kandidati republikan ka dështuar deri më tani që të paraqisë prova në lidhje me këto pretendime, por deklaratat konsiderohen shqetësuese nga analistët dhe ekspertët, që paralajmërojnë se Trump mund të mos njohë rezultatin. Ndërkohë autoritetet kanë njoftuar masa të pazakonta sigurie gjatë ditës zgjedhore. Njëra efektiv policie do të angazhohen me orare të zgjatura, ndërsa disa qendra votimi në zonat e nxehta po fortifikohen me kangjella dhe kamera shtesë sigurie. Fortifikimeve nuk u ka shpëtuar as shtëpia e bardhë dhe godina e Kongresit Amerikan. Nisur nga gjuha shqetësuese e Trump, autoritetet i druen një revolte të mbështetësve të tij, të ngjashme me rebelimin e 6 janarit të vitit 2021, kur atëherë u tentua të bllokojë betimi Joe Biden.